Në fillim të këtij muaji në Durrës u çel zyrtarisht sezoni turistik. Blerim Noria, menaxheri i një prej strukturave akomoduese në plazhin e Durrësit, thot për Adrianet se pushuesit më të shumë aktualisht i përkasin fundjavave. Sezoni ka filluar shumë mirë, po themi ka 2 javë që ndjeshëm, po themi dhe fluksi i turistëve. Për momentin janë fundjavave dhe pak gjatë javave. Por një shtyse mirë ka qenë kjo ndeshje që zhvillohet në Tiranë, ka pas një prurje masive të turistëve që e kanë shfrytzuar këtë pjesën jo vetëm për të parë ndeshjen, por edhe për bërë 2-3 ditë pushim në Shqipëri ose ndoshta për të vizituar Shqipërinë. Dhe po themi është një nisje e mbar dhe shpresojmë që gjithë sezoni të jetë kështu. Lufta në Ukrainë duket se do të penalizojë operatorët turistik në qytetin bregdetar, pasi mungesa e pushuesve nga ky vend është e ndjeshme që në piknisje të këtij sezoni. Them drejtën është ndjerë pak, por që po themi dhe pjesa e turistëve që na mungojnë këtë vit nga Ukraina, sepse turistët ukrainas ishin një pjesë e përvitshme e turizmit shqiptar, kishin prej 5-6 vitesh që vinin rregullisht. Por shpresojmë që kjo pjesë do zëvendësohet me turistë nga Bielorusia dhe besoj që do jemi po me ato shifra si vjet. Nga ana tjetër, mungesa e fuqisë punëtore mbetet një problematik aktuale për këtë sektor. Po, është e vërtet, çdo vit që kalon, vjen duke u vështirësuar, po themi, pjesa e fuqisë punëtore. Disa hotele kanë zgjidhur duke marrë nga vende të tjera, po themi, dhe nga vendet, po themi, vendet aziatike ose vende të tjera, dhe disa hotele kanë zgjidhur duke marrë nga qytetet e tjera të Shqipërisë, duke i ofruar akomodimin dhe ushqimin. Por që, të them drejtën, e shoh pak të vështirë këtë pjesën e fuqisë punëtore, sepse është një mungesë e theksuar, po themi, gjithë sektorin e turizmit. Për të vështirësive, operatorët turistik shpresojnë që ky sezon do të jetë i suksesshëm, duke i krijuar edhe mundësi që të rikuperojnë dëmet e viteve paraardhëse. Po ne do ishim kënaqur sikur të ishte edhe si vitin e kaluar, po besoj që do jetë më mirë. Do jetë më mirë sepse pritshmëritë janë goxhat larta.